Kush janë përfaqësuesit me pushtet familjes Kara Osmani? Prej mëngjesit kur kam marrë në parlament, i kam pyetur me radhë. Nga kryetari i kuvendit, kryeministri, ministrat, nuk më rezultoi asnjë të kishte lidhje me këtë familje. Pse i drejtohen kryetarit të kuvendit dhe kryeministrit, ju si deputet opozitës? Pse nuk i drejtohen presidentit të Republikës? Në fund fundit, komunitetet fetare, presidenti i Republikës, roli unifikues në Republikë parlamentare. Po presidenti pse nuk flet për këtë? Po Partia Demokratike në opozit, ka më mirë se ti jesh në opozit, ke drejtën flasësh për gjithçka. Bësh detyrën për çfarë edhe qeverim, pse jo? Po me argumenta, me prova. Si ka mundësi që presidenti s'flet, ju s'flisni? Dhe sa kohë që presidenti nuk dal të flasi dhe të sqaroj se familia Kara Osmani, si pas pretenduesve është familia bashkëshortes vetë, ju deskreditoni publikisht, ju, si opozitë.